Nga fajdeja spëroje në ndjerë bëhet mjaft virale. Natën e hënë televizioni Top Channel u qëllua me breshëri plot 25 herë ku mbeti i vrar roja i sigurisë. Lajmi u dha dhe banorëve të cilët e pritën vërtet shumë keq pasi u shokuan. Brenda mureve që rrethojnë Big Brother VIP Albania ato ndezën qiri dhe shpreh ngushëllimet e tyre. Të gjithë ishin në këmbë dhe Dea mbajti një fjalim. Fjalim që po bëhet viral në internet. Pse? Jemi mbledhur sot për të nderuar Pal Kolën që humbi jetën në krye të detyrës në portën e një prej televizioneve të lira të Shqipërisë. Ishte ngjarje terroriste. Sot jemi me familjen e zotit Pal. Ju urojmë ngushëllime, shpirtit ju preh të paqe. Ju urojmë emocionet apo ignoranca.